Kemi në këtë video do t'ju tregoj se do të fitojmë të vërtetën ato mbi $600 për momentin zel, edhe këtu brenda 2 ore, besoj, s'ka qenë më tepër se 2 orë. Provat, unë me thonë shfoqi këtë poshtë, si që shini zel USDT, zel me USDT komplet. Ky është një lloj coini, kam bleme 13.833, e shita dhe me thonë 13.974, bleva prap 13.970, e shita 14.278, pastaj këtu humba pa 14.214, në fund fare dhe më në vendosa me tërhek në 14.202. Pra, nëse e shiqojmë vlerën e fundit që unë kam investu e kam pas në 13.590 e diçka. Mund të shkojmë ok, më fale, 13.100 kam investuar. Sa këtë di me të trading, dhe më honë kam investu me 27 trading. Sot është i 27, ja kërki 27 trading, nëse shqyqojmë tash vërtit i bie dhe më tepër që kemi fituar. Pra, 13.109 dollar e 63 cent i kam investuar. Nëse shkojmë për momentin, vetëm do shkruaj këtu 13.100 dollar, besoj ashtu diçka ishte 13.109 dollar. Fal, do shkruaj si soj e 9 dollar. Tani shkojmë këtu dhe shiqojmë se so kam shku për momentin, 14.202.32 kam shitur, prandaj shkojmë 14.202.32 minus, do shkojmë investimin se kemi bërë 13.100 barazi. Pra 1.102 dollar.32 cent. Këtu brenda 2 ditës se prej dihet kam vërtet për sudit, se do të sot është 27 në kroni djohët, 27 duke do në mëngjes. Sa harrova do në mëngjes, herët e kam bërë investimin, pastaj e kam tërhekur atë kur ka shkuar, dhe me thonë në 0.11892. Nëse dëshironi unë më ju shpjegue ham pas hapi se si me investue, mund të më kontaktoni mua edhe unë ju garantoj vërtet marr si pagesë 150 euro për gjithë këtë ham pas hapi që ju tregoj juve, ose vetëm 50 euro. 50 euro është drejt për drejt në video, ka kriju një video ofër 2 orëve, ku ju shpjegoj në ham pas hapi qysh me investu, cilët coinet me zgjidh, cilët janë më të mirë e gjëra tjera, edhe si me bo setup me telefon që në momentin që coini shkon në një numër caktuar, pastaj me të lajmërue drejt për drejt. Nëse dikush për juve dëshironi të fitoni paro shumë paro duke investuar në kripto, atëherë kuptohet me investime pak më të mëdha, sepse nëse shkon vetëm me $100, atëherë fitimet janë më të vogla, kuptohet, po nëse shkon në 5.000, $10.000 e sipër, atëherë fitimet janë jashtëzakonisht shumë të mëdha. Unë ju shpjegoj hap pas hapi si me bë këtë, kështu që nëse jeni interesuar më tregoni edhe mundeni dhe me thonë me investu së bashku. Unë prap këtë coin do investoj, për momentin është duke shku poshtë, po e pres dhe me thonë dedikojmë prafërsisht shkon në 1.14 apo 15, momenti që shkon do ta blej, edhe biles limit do ta bëj kësi soj, edhe do shkoj në 11.15, ok, këtu të ma blen për momentin, edhe do e bëj kësi soj, maksimumin do e japë kësoj që ta blej, edhe baj për momentin, si që shënë unë këtë porosin e kam shfoq këtu, kur shkon coini në 11.510, atëherë ma blen automatik, edhe pastaj e pres dhe me honë dhere sa të shkon. Lëvizet ky coini jashtëzakonisht shko shumë të mëdha. Nëse dëshironi dhe me thonë për vetëm 150 euro, atëherë ne me ne mundë me komunikue, ju shpjegoj prej fillimi qysh me regjistru në Binance, si me i shiqu coinat me investue, ku me investue, në cilën kohë, në momentin e duhur, dhe me thonë që me fitu drejt për drejt aty për aty, brenda pak minutash. Kjo është brenda pak minutash, edhe ju premtoj që kjo
do vanoj ndoshta maksimum 15 deri 20 minuta, bila thëm maksimum, kjo do shkoj dikon tek 14, një 14, unë do ta blej kët, pastaj do e pres dhe më thonë të paktën dhe shkon 1, 2, 3 apo 1, 2, 4 këtu 0.124 që ta shes edhe të fitoj të paktën po mendoj prej 1500 deri në $2000 prapë se prapë edhe pse fitimi ka pas më parë. Pra po e mbyllim me këtë video, por për ju tregoj që kjo është emaili adresës time në ej@msn.com mundi më shkrua, nëse dëshironi pastaj ju jep numrin tim privat, mundi më kontaktuni me ne, nëse dëshironi në qatë mënyrë, ose mënyra tjetër është, do të thonë përmes videos ku për vetëm 50 euro unë ju dërgoj linkun ku me pagu, qoftë mundi me pagu edhe me krypto, për thamë nëse vetë e keni USDT apo diçka ngjashme, çfarë do lloj coini tjetër unë i pranoj, edhe ju jap URL videos time private ku ju mundi me shoqu, ose ndryshe edhe mundeni do të thonë një me një nëse dëshironi me pyet çfarë do mbi 2 orë e kijem sim këshilla hambas hobit binances prej fillimit deri në mbarim se si me mësue në përgjithësi. Unë jam Nexhi, ky është email adresi jam nexhmedin@msn.com. Për momentin jetoj dhe banoj në Angli, nëse jeni të interesuar më kontaktoni edhe mundin me vazhdu me tutje. Faleminderit shumë edhe ndëgjojmë me të tjera.